Rusia është në zi kombëtare pasi 92 persona në bordin e një avioni që po udhëtonte në drejtim të Sirisë humbën jetën pas rrëzimit të tij në detin e zi, pak pas nisjes nga aeroporti i Soçit, ku ishte ndalur për një furnizim me karburant. Avioni llojit Tupolev 154, i nisur fillimisht nga Moska, ishte në fluturim që nga viti 1983, por në 2014-ën ai ishte nënshtruar një riparimi me themel. Zyrtarët e lartë rusë konfirmuan se 68 pjestarët e ansamblit ushtris Aleksandrov, zyrtarët e Ministrisë Mbrojtjes, si edhe disa gazetari ishin në radhët e viktimave. Qindra pjestarët e ekipeve të kërkim shpëtimit kanë vjuar operacionet për gjetjen e trupave në detin e zi, por si që njoftuan autoritetet, deri tani janë rikuperuar vetëm 11 trupa, si edhe pjesë të tjera të avionit, por ende po kërkutit e zeza. Ministri rus i transporteve deklaroi se terrorizmi nuk po cilësohet me spistave kryesore të aksidentit, por ai nuk mund të përjashtohet deri në zbardhjen e plotë të ngjarjes së rënd. Presidenti rus Putin kërkoi hetim të plotë për aksidentin, ndërsa u ofroi ngushëllimet e tij dhe të shtetit rus familjarëve të viktimave.